Të dielën rikthehet futbolli me ndeshjet e para të Kupës së Shqipërisë pas një bojkoti të gjatë 3 muaj. Ndërsa kampionati nis të mërkurën, lajmi u bë i ditur nga kreu i FSHF-s Armand Duka pas një mbledhje të ligës profesioniste, të cilët i dhanë fund bojkotit pasi morën në parim mbështetjen e qeverisë. Ju vendosin që do të fillojmë aktivitetin ditën e dielë. Ditën e dielë do të jetë turi i parë i Kupës Republikës dhe ditën e mërkurë me kampionat për të vazhduar më tej. Tre pikat e para ne kemi gjetur dakordsi me Ministrinë e Financës për të zhvilluar më tej ato dhe për të marrë ato që ne kemi kërkuar. Sigurisht jo 100%, por në masë të kënaqshme. Dhe gjithë pembra e Akilit e përsëri është ligji i sponsorizimit, për cilin ne këmbgulim dhe vazhdojmë të negocojmë dhe diskutojmë që të pranohet varianti jonë, sepse është variant më funksional, më i pranueshëm për komunitetin e sportit dhe më i realizueshëm në fund fundit. Sa i përket ligjit të sponsorizimeve, liga kërkon që bizneset që do të investojnë në futboll, 30% të investimit të mos tatohet. Përmes një deklarate Liga Profesioniste e Futbollit, sqaroi se bojkoti i arriti qëllimit që të sensibilizojë qeverinë për rëndësinë që kanë ndryshimet ligjore për sportin në përgjithësi dhe futbollin në veçanti. Ndërprerja e bojkotit u përshëndet edhe nga kryeministri Rama. E përshëndes fundin e bojkotit absurd të Ligës Profesioniste të Futbollit dhe rifillimin e kampionatit të dielën. Tani po, gati të flasim me Federatën Shqiptare të Futbollit për të zgjidhur me mirë besim dhe mirë kuptim hallet e ligës. Uroj që naftëtarët të marrin shembull. Unë jam gati. Bojkoti nisi më 5 gusht, ndërsa kampionati i futbollit duhet të fillonte më 12 shtator.